ma s'pari meritat ma të mdoja i ka treneri Mancini, edhe më vjen mirë që një trener me plot merite fiton kampionatin evropian, sepse për ndryshe kishme qene pa drejt, me lojtar që me marrë prestacionin e Anglisë me këshyrë me kualitet edhe Italinë, dalon si dita me natë, po këtu shihet dora e trenerit, plus një super portier si Donnarumma, një mbrojtje, do me thonë me përvoj, po krejt kjo e ndërtume me shumë stil, me shumë djeni për futbolin, nga treneri i Italisë Roberto Mancini, edhe njerë du të me thonë që kjo kure ka marrë prestacionin e Italisë, reprezentacioni Italisë ka qenë në krizë. Me thonë, kjo e merë, ku reprezentacioni Italisë nuk mund të kvalifikohet. Për mas disa vjetët, do me thonë, ose për herë të parë, nuk e ditash, nuk mund të kvalifikohet Italia në një kampionat, edhe kjo e merë pas asajna, edhe e ndërton këtë skuadër, punon jashtë zakonisht shumë. Sot, me të vërtet, sot u vrejt, në finale u vrejt dora e trenerit. Këta që thamë, dje në emision, pse fillon ndeshja 2-1 për Italinë, në sajet të portierit, që është fantastik, maj mirë në botë, edhe në sajet të trenerit. Ndërsa Anglia kishte kualitet, por sot i pomë zavendësimet e trenerit. Por s'kishte trener? Për fat keq, Anglia e meriton një trener matë mirë se kë,